më duket se jam te Rapsodia. O, shef Fredi. Ore, ka njëri këtu apo jo? Më doli. Mirë se erdhe. Po, si qyrë, unë mendova me thënë drejtën që do më dili atje për para të më prisja. Si keni traditat dhe zakonet? Ne kemi traditën me dalë mi prit aty, po duhet një tot pak për para. Unë e gjeta me GPS dhe erdha direkte te Rapsodia. Mirë se erdhe. Kam dy kërkesa emergjente. Më tha mamaja, do shkosh te Rapsodia dhe duat më sjellësh gjallë Rapsodia. Pastaj, gatun shumë mirë me atë. Nuk e di se çfarë gjet mamin tim me atë, po me atë. Njerësh është një gjallë natyral. Nuk e di se unë rrallë hynë kuzhinë, do ta provoj sot me ty. Dgjoj, unë dua ta shikoni dhe ta shijoni dhe gjithçka tjetër ta gëzoni sepse do bëjmë gjëra të jashtëzakonshme. Shifemi brenda. Gjëra të shmendura. Po, për më tepër. Faleminderit. Ju nga Lushe, kur futim në kuzhinë, vishni përpashën? O zot, atë po prisja, dhe arrova me të thënë që në fillim. Do të nimoj. Është pak me kështu, si themi ne stringla. Qa janë stringla to, Fredi? Stringlat i vishin ato gratë, vërtizakonisht. Kur vishin u bëshin më të bukurat. Wow, që ka shumë e vështirë, Fredon. Ne atje nga Lushe e kemi më të thjeshta, vëmë ato ripi në mes, tani i keni bërë moderne këto. Po është kompliku kuzhina. Kjo është e vërtet, do ma tregosh ti sot, Unë gjëra thjeshta do bëj. Jam dakord. Do përpiqem shumë që të jap një gjë të vështirë. Por problemin është se jam plotësisht dakord me atë që thu, po ti më ke fut në profesion. Jo, unë pas ka gjepa kjo të vjet në një gjë. Okej, jemi gati tani. Gati, fillojmë. Unë rrallë hyj në kuzhinë, sepse për shkak të angazhimit që kam, është mami që merret me pjesën e kuzhinës, po kur hy. Dhe kur hy, ma ka qefi verën dhe prandaj ta kërkova, ti e ke sjell dhe unë dua ta di çfarë do pim sot. Atëherë, këtu kemi një Carmenero. Është në kantinët e vetme që të ka filluar të riprodhojë, është kantina Bello. Atëndërsh është një personazh. Në darka si ishim në sonte, besoj se do ishte mirë, se i kënon dhe kitarës. Wow. Po, fantastik. Thojnë, ai ma tha, po nuk i ja besova, se ne shqiptare nuk e di. Po, i kemi gjithmonë atë pjesën e dyshimit gjithmonë. Por lexova një artikull që thoshte, Carmenero është një rrush shqiptar, i marrur nga romakët e shpërndarë në gjithë botën. Është nana e Kabernetit. Do të thoni bie që nga viti 467 para erës sonë, do të thoni që kur... Wow. Atëherë ta shijojmë. Filloj. Ndërkohë që, siç të thash unë në video, unë dua të gatuaj sot, edhe për shkak se djali mi ha shumë, makarona i themi, ne? Po. Ja, faleminderit shumë. Ta bëjmë gëzuar? Gëzuar. Tani shef Fredi, siç tashmë ti e di, unë jam një gos nga Lushnja dhe kur gatuj, dua një qik presh pa tjetër në tryez. Dhe kam përshtypjen që preshi, pavarësisht se njerëzit e shohin me atë dyshimin, i shton lezet ushqimet. Domethënë ka, unë për shembull edhe kur ha mullin, i them mamet, ka vardisin qik me presh, edhe me rigon, gjellën me presh, e pëlqej, byrekur me presh i jashtëzakonshëm. E kush e pëlqej byrekur, është fantastike. Ose presh me një qik oriz. Është kryevepër. Është kryevepër. Por tani... Po jo dhe pak mente, marove vase. Unë do marrë për sipër kungullin dhe preshin për të bërë salca. Po, kam sjellë dhe borzilokun. Borzilokun me djathin e shoh se dua t'ja hedh sipër dhe makaronat që do t'i vëjmë për të zjerë. Po. Tani meqense do gatuash ti, edhe me të shofun këtu, po shoh pataten që ta jap, po t'jap edhe këto domatet. Edhe në gatuj në një qënë, si ti e shefi ma. Me kaq pak duhet... More preshin, more kungullin. Po unë jam fillestar. More borzilokun, more vajnë vullirit. Një vajnë edhe ti të marrës, se nuk e dham të, po. Do më thënë, këto të dyja ti... Një, do m'japish pak presh dhe mua, po t'marr pak qep. E daj preshin për gjysë. Po si kur t'jap një karrot. Mirë pak presh, se m'duhet t'i jap pak një shje. Mirë, okej, hajde, edhe presh. Ta bëjmë shumë. Ta bëjmë ashtu. Ta makaronin? Ate, dajmë produktet. Atëherë makaronin, unë po marr makaronin. Një na shmene fare, e makarona të rrotë. Shiko, makarona të rrotë, do më nga që kanë dhe këtë formën kështu i ha djale. Po, okej. Edhe jam mësuar, edhe këto i ha, se i ha në kokosh, por të paktën
Kjo që do të bëj unë sot, makarona me salcë kungulli dhe presh, ai e shijon shumë. Kështu që këto janë të mijat dhe pastaj ta marrim pak bordilokun. Po. Ta heqim qafe, ta lam vajlën mirit. Po, O, pala. Heqim edhe të rregullojmë. Tani, unë dua vetëm një ndim nga ti, për... Se me shfrytëzosh, po. Do më shfrytëzosh maksimalisht. Bravo. Po mos vëno, nuk kemi konkurs, po mos vëno për çështjen tënde, them. A më që ka e thjesht. Po shumë i thjesht, nuk është nga të kungull bosh. Pra, se më duk... Ama... Se më pëlqen shumë ajo shprehja, je si kungull. Kungulli është shumë i mirë. Në fakt, Bosh e kanë vetëm për fare atë, se nuk besoj që e kanë. Është foto bukur kjo. Po t'ja japim edhe është fantastike. Do i lut. Mua më duhet ti heq. Ndryshe, se t'jep mundësinë për ta prerë. Ja, të jep shumë. Okej. Po. Si s'kam bënë lajt mirën. Po kështu më Fredi nuk bëhet. Po çrruf. Po ne kuzhinë dhe ke parasysh ne shefet e kuzhinës na pëlqen pak ajo. Okej. Ja. Në rregull, po ti edhe ti mund fillosh nga tuat. Dgjoj. Unë mendoj që kuzhina të nxjerret me ujë. E para, duke parë se jemi me makarona. Dgjoj, kuzhina përveç se kam përshtypjen që është një art më vete. Po. Dhe nuk ka lidhje me kompjuterin tim. Tregon në fakt edhe një lloj mënyre apo moodi që mund të ketë njeriu gjatë ditës vet. Kompjuteri ka lidhje bashk. Po duhet më besosh. E di pse? Ju ose gjithë pjesa madhe e njerëzve kujtojnë se recetat lindin në kuzhinë. Këtë është e vërtetë. Nga lindin. Unë për shembull tani jam në fazën e ndërtimit e 2 menusë të vjetër, 2 menusë të re, të pranverës. Unë mbyllem me kufje, muzikë, pikot raki, i cigare, muzikën maksimalisht dhe vazhdoj në botën time. Gjithmonë recetë krijon në zyrë, para kompjuterit. Jam. Të beton. Vazhdojmë të imagjinosh shihen, ndërtimin. Kush ka qenë, të themi, receta më e çmendur që ke bërë? Më çmendura? Mua nuk më duhen këto. Unë e di që farat e kungullit janë shumë të mira, po ti je? Po, hidhi, pa problem. Okej. Pse tani kanë karë ajo pjesa komode si Xhan thata. Po, fiks. Atëre, po i pastroj. Dhe pasi t'i pastroj, do pastroj dhe preshin, edhe do t'i kavardis pak me vaj ullirje. Super fare. E do i presish ime këtu e besoj. Do t'i hedh, pasi t'i kavardis pak me vaj ulliri, do t'i hedh dhe një gotë uja, gjysëm gotë e sa për të zbutur, do më thënë që të... Për bërë pjerë mirë, se kungulli nuk ka probleme, mund të... Dhe mund t'jetë krokant, po, krokant. Pakës fare. Është pak e bukur. Ja ta shumë. Unë tani po vras menin si bëj një pjatë makarona me ato pak produkte që ka shumë përsipër. Po. Pra, që si rëmuj unë tash. E tmerrshme është. Nuk ka asnjë gjë të tmerrshme, të gjitha bëhen kollaj. Fredi. T'ja hesim mustaqën? Përveç po. Përveç. Por ti recetat e me shmendur. Një specifik. Ka qenë e para. E para në jetën time që kam bërë. Ajo ka qenë një kafshat kaprolli. Si kafshat kaprolli? Kafshat kaprolli me kafshat kaprolli, më sjellën me pancet derrë të pjekur me moll të egër. A do t'i pres unë? Po, unë po përpiqem t'i pres unë. E para një këto thikat e tua presin shumë mirë. Unë po e pres mirë. Është si puna e artikujve që bëjmë ne në web. I them unë gazetarëve shkurtojeni se e keni të gjatë, kështu që këto punë bëjmë, nuk po e pres gjithë preshjen se po të pjata tjetër, që jetu nga smunë dhe po mendosha, pjata tjetër që ka qenë jam i lumtur për çka kam bë, është avakosi. Po unë mbaroj për të avkose. Po këtë një madje unë doja që të kishim një të avkose. Madje doja, Fredi, që ti duhet kishe prerë dashin e kopes me qenë se e fillon me mua, se s'ka mundësi. Kam 27 vjet gazetare, ta meritoj një gjë të tillë. Problemi tani është momenti më delikat, se duhet dashi në këtë moment. Dhe po hoqem dashin nga kopen. Nuk ka. E drejt. Mund ta përdorun këtu? Po. Do kalosh Lena. S'ka gjë, një lloj janë apo janë? Barabar jemi. Thjesht unë do fus dur të poshtë. Okej.
E do i shpatull. Po kjo, për qa duhet? Kjo është me përzi. Do ta përzim, pa tjetër. Po ti nuk kene i lajmë se përzin ka herë? Ne në fakt lajmet i bëjmë koka, kreu, pastaj vazhdojmë, se unë do ja hedh këtu. Vazhdoj. Dëgjo, i ndoqe lajmet apo jo? I ndoqe lajmet apo jo? Po. A i ndoqe sherin e Trumpit me... Dhe kur se ka ndje? Okej. Tani, e ke parasysh se çfarë mund të ndodhi në botë? Në botë mund të ndodhi si kjo gjëja, ne dy produkte kemi këtu. Po. Bolta tani po merr një formë tjetër, të shkatarruar komplet dhe nuk kuptohet më, duke qenë se është një polarizim i tmerrshëm, nuk po kuptohet më nga është e drejta dhe nga është gabimi. Por ne si gazetar, për shembull, tani ka filluar diskutohet pse vajti Zelenski dhe i tha atij kemi oqeanin, ç'pun kishte? A kërkonte ndihmë? Por nga ana tjetër ne mendojmë, po mirë, në kohën që Ukraina në fillim të viteve 90, kur u nda nga Rusia, pse i mbylli fabrikat e armëve bërthamore? Nuk mund t'i mbante armët bërthamore që ti kishte sot si kërcënim për gjitha shtetet që po e kërcënojnë atë? Pra, gëzuar. Ky është një debat i madh gjeopolitik dhe unë them tani dash zoti, siç e ka beku këtë vend si Shqipëria, mos na vi lufta, si më thon, në Prag. Sepse ai kërcënimi i tmerrshëm, domethënë, e doni ju luftën e tretë botërore? Imagjinoni ti Fredi ç'a mund ndodhi. Ma realisht e kam ndjek që u bërë shumë kurios. Po. Edhe 1000 të bëhet. Unë kam gjumën e vogël. Dhe të gjithë ne themi, nuk mendojmë më për veten, themi fëmijët. Po. Do me thënë, kjo që ne sot organizojmë dhe ti që organizon, ka një kënaqësi kaq të veçantë që do të na shkëputi nga ky realiteti i çmendur që e kemi për te asaj dere. Por nga ana tjetër, edhe logjikën tonë ne gjithë secili duhet ta vrasim mendjen në cilën anë të historisë duhet të jetë gjithë secili prej nesh. Kemi edhe hallin e Kosovës, për të qenë sinqert. Dhe tjetër gjë. Unë e bëra një çik politik, po si kungulli me preshin, po përpiqem që ta kombinoj këtë histori. Mos më thuaj se ke përzgjedh kungullin që është fiks për pjesën e politike. Po kungu janë Fredi, po ka stile e bëra. Dëgjoj. Tani te kjo pjata ime, ky kungulli unë këtë e kam mësuar nga mami dhe nuk e di se ç'a ndodh. Ti ndoshta në këndvështrimin tënd jo gazetaresk, po të kuzhinës, mund të ma spjegosh pse kungulli me preshin shkojnë si produkte me njëna tjetra. Dhe do shpjegojmë, po. Kungulli tenton të jetë i ëmbël. Po. Gjithë perimet tentojnë të jetë i ëmbël, por në njëjtën kohë kanë edhe krypër. Po. Bashkë. Por preshi ka edhe pak aciditet. Atë djegsën, atë që e bën më të shishëm kungullin, se kungullin vetë kungull e sabi. Po. Aman mos është shumë i mirë kungulli, pse i thoni kështu? Po kungull. Fredi unë do rridhe nesër për drejt. Okej, e ke parasysh, nuk e di, a ke atë karasis në herë me thënë, a qënë i mirë, kungulli çka e di. I pa ditur. Kjo metafora që e përdorim këtë kungullin, unë nuk e shijoj. Dëgjoj, unë besoj që kuzhina për ne merr një vlerë dhe rëndësi krejt tjetër në momentin kur din profesionistët jo vetëm ta ushtrojnë mirë, po edhe ta pasqyrojnë mirë për gjithë ne. Shoh nënën time për shembull në shtëpi. Ndjek të gjitha emisionet që kanë të bëjnë me kuzhinën, sepse në mos sot nesër gjithkush i fut gjithë një produkt të ri, që është si puna e shijeve tona në jetë dhe si puna e ditës sonë. Një ushqim i mirë të ngre humorin. Pse nuk të nkot dashuria vjen nga stomaku vjen. Prandaj të dua unë ti Fredi që vi gjithmonë te Rapsodia, ta dish. Edhe do më kishte mbetur atri nëse nuk do isha unë e para që do ta hapja këtë gjë. Unë e kam burë se ty ushqimin të pëlqen. Një në ato pak në gazetarë, me të drejtën sepse e shikojmë sepse se cili prej nesh, jo mase për mungesë respekti, por se cili prej nesh angazhohet shumë të puna e tij, aq shumë sa harron profesionin tjetër. Vlerat e jetës tjetër. Mua më pëlqen ushqime, po jo më shumë se i vatiços. Është e papame nga gazetare për të shkuar në kuzhinë.
sot e kësaj dite e marri i them më bëj një kek apo jo, se si e bën ajo dhe se si Adele të kombinoj gjithë pjesën e vet të ditës dhe kuzhinës, okay. Por gjithsesi më pëlqen. Edhe mua të dielave Fredi më pëlqen shumë. Kjo njëherë tava kostit që thua ti. E kam pas bërë që kur kam qenë në Lushje, gjimnaziste, i hidhja një dorë oris në fund tavës. Duhet. Që i blithe ato lëngjet e lit ato. Edhe pastaj, nuk është se kemi pasur ai shumë produkte, po kur s'kishim mishin e bënim me ato mishin e pulës, dhe ai lëngu pulës e nxjerr. Ta kosi me pul? E nxjerr fantastike për sotin, ato kushtet. Po do të them diçka, Milo, atja bëjmë një analizë ashtu si duhet avës kosit, për mua është pjatat, zonjë pjatat shqiptare që e prezanton më së miri gastronominë shqiptare. E kemi shqiptare apo jo? Po, ajo është e jona. Dhe di të them diçka. Po të bësh një analizë, është marrë dashi, është përdor kosi, për një arsye të vetë, se dashi kishte shumë shëndyrë. Edhe e drejt. Shumë e drejt është, me thënë drejtën, mja tani ma tua. Unë dua pak ujë, mund ta marr ujë? Patjetër, po. Edhe një go. Po të marrë këtë, apo do marrësh atjetër, inox? Një inox. Po. I ka shtëpia krejt. E më ke mu siklet, nuk kam bënë i herë me makarona, me patate, prerë. Vërtet? A mundë e mujnë që të keme edhe një këshu, apo një kapak që ta mbuloj këtë? Po? Do të zi shkunglin? Po pak, dhe dua një blender pastaj që ta bëj salcën. Po, e gjem blender. Ato nuk kemi problemi, po do t'japi tepsi. Okej. Bravo, faleminderit. Do ja ulim pak... Okej. Ja goca e kuzhinës. U pre. U preva pak. Se jam gocë për kuzhinë. Ky është lajm. Ky është një lajm i vërtet. Gjithsesi. Tua. Po thonë se po nuk u preve, nuk bë një kuzhinjere. Na duhet raki, Fredi, ta bëjmë raki. Si e do, pane apo me naferë? Kur të vemi poshtë, se këtë e kisha tashi. Që na fute në kuzhinë tashi. Unë besoj që shumica e mediave ndërkombëtare që shkruajnë për ne dhe shkruajnë për turizmin shqiptar, nuk është se nuk e kanë seriozisht, pra janë të mblera. Kjo edhe për faktin që në Shqipëri të gjithë kanë filluar të investojnë. Po. Kulinarinë e kemi të mirë, pra kuzhinën, hajde tek ty edhe thuaj nuk klëpin gishtat e nuk kënaqesh. Gastronomia në Shqipëri dhe produkti në Shqipëri janë super. Infrastruktura ka filluar dhe është bërë e jashtëzakonshme, infrastruktura. Pra, hotelet shqiptare mund të krahasohen shumë më mirë, unë shkoj shpesh, dhe kur shkojmë ndonjëherë në për vende të huaja, janë ato dhoma, se mos në Londër. Janë ato dhomat e vogla, që me zi hynë. Kemi probleme infrastrukturore. Të duash të vish për shembull në Lezhë në kohën e pikut. Në kohën e pikut, është e pamundër të vish. Është e pamundër, infrastruktura është bërë një krim. Po mirë pra, po bëhet se edhe ajo autostrada e re në rregull, po ka punë për të bërë. Ndërsa në aspektin e kënaqësisë të huajt, kam përshtypjen unë. Marrin shumë kënaqësi, bëjnë video në TikTok, italianët me shumicë, francezët me shumicë. Po kemi një gjë që na mungon. Ne shqiptarët. Na mungon më duket koherenca, nuk e di domethënë, po e shoh si një gjë që, e kemi sot, e duam sot, i duam lekët sot, e duam patjetër tani, në këtë moment. Idhi këto të mia, do jetë unë që krip kësaj. Unë nuk i hell apo jo? Nuk e di, kjo është e jotja. Unë nuk i hell kryp makaronë. Di pse? Se du makaronja ime të me zihet shet, ose në të moment të ta hell të salca, të thithë gjithë salcën. Shien dhe krypën. E lash. Është argument që ne duhet ta dëgjojmë nga profesionistët. Një gjo, që mos i hedhim të dyja? Po, duke pa mirë se në ullë çmimi ke energjisë, po prapë po ta thiku këtimen. Po fantastike, më hajtë se po t'japë sa nga makaronat e mia. Aman, se unë kam përshtypjen që këto të mia do dalin më mirë se të tua.
Megjithëse jam kurioze ajo patatja, si mund ta ketë salsën. Se ky kombinim i patate domate, okej. Vetëm gjell me mish e kam provu, edhe presh. Edhe presh. Gjell me mish po. Po tek salsa makaronave për zotin. Tani më thuaj që keni nevojë të ndihmoj. Unë dua tani shpejt. Po. Do më duhet një blender se dua të bëj salsën time të kungullit. Po kam sill këtë mallin unë shoku. Prit. Unë nuk di të punoj me këto gjërat e vogla. Do të më japësh mu? Prit. Unë besoj. Të zej pak mati, thashë, pa ta bëj një gjë gabim kështu dalë keq. Jo, më mirë më ka dalë pse. Po bëj shaka. Pse më thua mua? Okej, do ta marrim tash. Hidhe aty. Okej. O, zoti me. Ta i na çmendje. Unë duhet me mbyll këtë njerë. Të do ta vendos këtu. Ti edhe pak vaj ulliri? Vetëm pakës. Shumë pak. Do ishte shpakuj? Do t'jetë shumë i trash, ha? Kishte lëng. Edhe i çike don. E don dhe pak. Po. Pak fare. Se më mirë të nkurret aty, se makaronia del edhe më mirë. E don pure. Më ke bërë një salsë që ç'do të them, e kemi gati, fantastike. Do ta shtojmë aty. Dëgjoj presh, jo? Dëgjoj. Po. Dëgjohet. Ndjehet. Ndjehet. Fantastike, nuk e keni ide, se çka kam bërë. Kanë arrit kamerat që transportojnë shien? Jo akoma. Dëgjoj, unë jam në avans, besoj kam mbaruar me timen. Më duhet të bëj vetëm ngrirjen e... Po, di marrë shojat. Ate, mërë këtë këtu? Ja, ta bëj unë se kam qef. Edhe dua një pjatë. Edhe i pjatë. E do në ti pjatë e vagën? Okej. Fridi. Po. Nuk më the asnjë thashë them nga Lesha. Që do, ani thashë them? Fare. Po si ka mundësi, do më thënë, bëjmë gjithë të punë, mos bëjmë një thashë them. Për shembull, më thuaj, qa është bërë dhe si do jetë sezoni këtë vit në Shëngjin? Do t'jetë shumë mirë. Ashtu, a? Unë thamë hapja e rrugës, tani ne hapja rrugës në Thuman, për mua është super. E Thumanës? Po. Ka shumë kundërshtina, më thënë drejtën, më fred. Nuk futëm aty, nuk është im, nuk di të bëj dhuri. E kuptoj. Jo, e ke nga aspekti po, e kuptoj. Unë flas nga aspekti i punës time. Nga aspekti i punës time, para se të hapte rrugën, kisha 10 tavolina që mu analogin çdo fundjavë. Oh. Po. Po ka qenë të merë, me ardhë. 2 orën e fushkoj ka qenë në gjërat më të frikshëm. Herën e fundit që kam ardhur vjet, që erdha këtu te Rana Hedun. Po. U të merrova. Mu desh 3 orë me ardhë në mëngjes herët, për të ikur, mund të them 5 orë pa frikë. Po hiku dita. Kush vjen me hanë një drejt? Jo, iku plazh. Iku plazh, iku gjitha, te huma ajo dëshira. Prandaj është ajo ka bën një gjë shumë të mirë. Te pjesë tjera nuk futem, se nuk di ti bëj. Okej. Ka logjik, pastaj për pjesë tjera apo ja. Sepse i bëj dhugurit nusja. Mua mira kur ta shofi këtë, do të vrasi fare. Edhe këtë e the, po më mirë. Po. Dhe që gjithë rapsodia edhe po mos kishte mirën në mendimin tim, do të funksionon të ndryshme, se ti ke pasionin. Në fund fare, me pasion ne mund të shkojmë deri diku. Po kur vjen puna, ekonomia është ajo që na mban të gjallë. Tani më thuaj një çik se s'më the, çfarë produkti të ri ke bër? Po flet te produkti apo nga te kuzhina? Te këto pra që shohim ne, te rapsodia. Të thash në hyrje mami im vdes për gjalpin. Tani çka ke futur në një gjë tjetër sa? Nuk mbetet njeriu me një vend gjithmonë. Jo. Kompostot. Kam shumë kompostot e fut langun e shegës, për shumë shes me langun e shegës. E di pse? Kam punu 5 vite. Po ku i ke shegët ti këtu? Se këtu te rruga ku? Shega është Lesha Shëngjini është plot. Plot, o? Plot. E merr nga fshatarët, pra. Po, e shek tegër. Shek tegër? Po, se është akoma më mirë. Kam punu 5 vite se ta vendos në Qelç. Me vërtet fund, sepse ka një problem sidomos e grumet, për kur i kalon e sterilizim, humbasin aromat. Unë kam arrit
ta vendos të kavanoz në shishe qelqi, ta sterilizoj e truj vlerë. E duke mos pas shtesa. Dhe ku përdoret më së shumti thjesht e pinë edhe është kurativ. Sheka është më mira nga ana e vlerës ushqimore, ëh? Çuni jo të ha shumë shpesh makarona? Nuk dua t'ja jap shumë shpesh. Pse? Po kam frikë se mos shëndoshet, se mami është një çik kështu. Karbohidrati jo. Ja. Domethënë ky koncepti që kemi ne është i gabuar. Është i gabuar. Po ti duhet japim për natë se ai po i dhe për natë e ëngri friti mos ja thuaj poshtë. Problemi ti thu mos ha makarona o ha buk? Jo, nuk i them ha buk, ja. E para dhe e dyta çuni im nuk e ham buk. Domethënë është vetë janë bë. Fëmijës, janë bërë? Po, unë nisim për tani kemi dy mënyrë ha. O ti hedhim këtu të marrojnë zirin në tigan se do bëj shumë e shishëm? Un kam procedurën time. Më fal, të kërkoj ndjes. E do atë borzilokun në grirë. Borzilokun aty e dua këtu. Okej. E dua këtu. Do më japesh pak djath moj. Po mere, hajde. Ta kam falur. Kam ke vut në kështu, në ristrete, patate, presh dhe domatini. Këtë duat mësoj unë që se bëj dot. Ti është duan durt në formë të marimanga. Man mo, një herë që bëra këtë punë tash unë. Merimanga, thot. Ku merimanga ime? Sa herë kam për... Ti fis me kujtove, kam qenë një rast, të kishat të gjithë të gishtat e lidhur. Ma hap këtë? Po, atë shtypim këtë këtu, i japim këtu. Okej. Duaj një garush dhe kemi? I kemi gjitha të sultari surprizë. Okej, bravo. E mora. Këtë duhet ta mbyllim o Fredi. Po, duhet ta fikum? Më falë, se unë nuk jam mësuar me këtë. Po jo, këtë ma hap këtë. A të kem rregull ti, unë fika vetëm këtë, po. Ti fike këtë? Po. Edhe hape këtë. E ma daj me jenë. A ty ata për këtë të fikur këtë. Okej. Okej, iku. Kjo është në mezu. Okej, faleminderit. Do shumë. Bëje se ham gjithë. Ka nevoj jeta për pak aroma. Sa i mirë është borziloku. Dhe borziloku shqiptar që quhet? Filcigen? Ti ka gjetet e vogla. Si quhet? Mos i merr gjithë makarona. Më fal. Harrova. Tani unë dua. Atëherë, do të vjell. A quhet vjell kur ti e deklaron? Apo jo? Vidh sa të dua. Do marr pak borzilok prej teje. E po mirë ti e bëre me produktet e mia. Po pak mora, nuk mora shumë. Mirë, okej. Unë dua këtë. I mori gjitha. Këtu. Jo, nuk ti mora gjitha, ja ku. Jo, unë marrova punë. Okej. Kisha një ide pagës më ndryshe në fakt. Doj ta kalosh e krejt në blender. Doja që ta... Po ky blender im është pak i madh dhe ta bën gjithë pak. Ti e do një më të vogël, do në të prerjen. Ja, se erdëm në Terezi. Vjen. A mund t'i marrë makarone, apo e ke ndryshuar? Të tuat meri. Okej. Unë të mia t'i kam edhur këtu të salsa. Më ka lënë dhe pak makarone për zot. Shumë pak t'kam lënë? Po. Edhe ku nishtë këtini janë pjata që gatu në shpi, kur ti futet. Po, pilafi. Është gjëja me thjesht, me shpejt, trana. Fasule. Po të bësh e gazetare, mos tash e fasule, nuk do ta lidhësh e dot. Për zotin. Mr. Fredi, unë jam gati. Do në timoj? Do marrë vetëm pjatën. Ta pastroj venin për para. Okej. Këtë e kam mbyllur në rregull. Do marrë vetëm pjatën. Edhe këto po i vë këtu. Okej. Super fare. Këto po i vë këtu. Dijo, a din që të ke e rregull, kot unë të shava çfarë. Unë jam nëna, i marrë të gjitha i rregulloj. Edhe pak djath do të ma lash, ë? Djath? Po, e marrë këtu e gri vetë, s'ka probleme. Okej. Ja ku e ke?
Verën që po ta lë. A di se kam një ngjyrë bukur? Makaronat e mia? Po. Pse kishe merak nga kungulli ti? Ne vërtet e thamë atë po. Kungull e sabi. Arritëm prapë te kungull hesate. Gëzuar. Në fund fare, pas gjithë kësaj që ti bën, Shef Fredi, unë mendoj që dashuria që ti vendos në kuzhinë, dhe unë kam ardhur, nuk jam një njeri që kam ardhur pak herë këtu. Unë sa herë kam në një rrugë për të nisur si për qoftë në Shkodër, Malëzi, në Lezhë etj, një stacion e kam tek Rapsodia. Mënyra, dhe nuk të pyeta kot, domethënë që çfarë kemi dhe si e kemi historinë. Mënyra se si ti kujdesesh për kuzhinën tënde. Mënyra se si ti, kjo imja bën këtë? Kjo është imja. Mos duhet ta kalosh këtë. Jo. Do e fikë dhe do e ndez. I ke parasysh këto gjërat elektronike? Mund ta kalosh te ngana ime? S'du. Mirë. Mënyra pavarësisht gjithave, mënyra se si ti i kushtohesh kuzhinës në përgjithësi, ose si i investohesh dashurisë për ushqimit, është një lloj pasioni që të më japësh mua një kompjuter, një laptop, e zhvilloj për lajmin, pra kudo që shkoj, shoh një lajm aty mbrapa. Sikurse të thash ty për verën. Fredi, duhet ta themi patjetër këtë gjë, që kjo është një varietet rrushi që mendohet që romakët e janë marrë nga Shqipëria dhe duhet ta marrin vesh të gjithë. Pra, dhe ti mënyrën se si bën, pra shef ingredientët dhe i hedh ato dhe i kompozon në mënyrën tënde në pjatë, është e mrekullueshme. Kur erdha mban mend të kam ardhur një herë këtu me erdhëm një grup i madh, ne, domethënë ishim ja 20 veta. Edhe kur i shifshin të gjitha ato pjatat gjithsecili, ishte ironike edhe e bukur shumë, i shifshin ato pjatat dhe ishte nga si me thënë, një domate dhe një sop djath, pjata parë. Vazhdonte e dyta, një karkalec dhe një salcë. Edhe, kisha ca njerëz të bëshëm aty, dhe më tha, me këto do ngopemi ne, se s'keme. Kur erdi pjata 10, u çmendën, nuk ande dot më njeri. Kjo është e bukur, a? Se mua më pëlqen, pa, bravo. Dhe ne shqiptarët duam sy shoku, e duam pjatën plot. Realisht nuk e kemi kuptuar akoma, sepse ajo quhet varfëri. Njeri që nuk i ngopet syri. Mirë, megjithatë nuk mund t'i vesh faj shqiptarëve. Kanë qenë gjithmonë të pangrëno. Por s'është kultura jona. Nuk duhet ta tregojmë si një kuzhinë tradicionale. Dakor, po ti duhet të thuash që shiko se kanë kaluar 30 vjet. Unë sot në Newsbomb nxjerr gjithmonë më shumë dosje të historisë së komunizmit. Ne kemi vuajtur realisht. Jam dakord. Nuk kam zë. Ne nuk kemi qenë ata. Do ke pjatën ke aty, po. Ja, e kam. Nuk kemi qenë ata njerëz. Mos mi shaj pjatat. Që kanë të jashtëzakonshme. Nuk kemi qenë ata njerëz, kemi qenë me barkun thatë. Edhe njerëzit janë por ditë diçka. A do të pak vaj ullirit? Do të shkelçen? Unë kam përshtypjen doja hedh pagës këtu. Okej. Sepse kam përshtypjen që e ka. Edhe nuk e di nëse do ta arrit ta bëj të bukur. Anila. Si kanë qenë zakonin shqiptare dikur? Miku si është prit? Me tepsi plot apo me meze? Me tepsin plot. Me meze është. Theri dashi kopes. Po. Si shtash unë ty, kur do ta therrësh dashin e kopes? Gjithmonë është prit me meze. Po, mezen patjetër, po kur rinte për pak. Se të vija unë të bujtja në shtëpinë tënde, do e therje kaposhin ti. Se s'kishte çfarë bënte. Ishte dyrum, po prap nuk e ka hënë kret kaposhin ai. Mirë, dakor. E ka lanë sofrën. Ne i thosim sofrën. Miku rrudë, miku çka ka lanë për sofrën. E hangri kret, e vrap zot. Jo, e vrap zot. E vrap zot. Si ishin fëmija që kontrolloshin mbrapa derë. Është bukur këtë, për shkak të me vdeksha unë për ty. Po pse fuzim atë fjalën vdekje, vdeksha unë për ty. Siç bëra unë tani? Wow. Atë, dhe se po presim për të marrën të mia. Prit, unë kam një punë tjetër. Më lejo, opala. Ti je fikse për këtë punë të tepsisë. Unë jam këtu. Do t'i largoj ca gjëra. Tu marrove ti. Timen. Okej. Okej, fusim ta zonën për poshtë. Atëherë. Ty të pëlqejnë këto gjërat me tepsi. Ke bërë një tepsi për mua? Lek dash zote. Ka filluar muaj madhërishëm i Ramazanit dhe unë dhe Fredi duam ta shfrytëzojmë të transmetim tonin, kurdo që të publikohet, apo jo? Me 5.
kurdo që të publikohet që agjërim të mbar të gjithë besimtarve musliman. Zoti qoftë me ne, Zoti qoftë me ju të gjithë, të pranuara të gjitha lutjet tuaja dhe veç gëzime dhe mirësi. Është e fik, nuk kam se të shtojmë gjatë, e kam fik e prish. Po jam e gojës për këtë gjë, por e vërtet e besoj, unë jam ortodokse, mbaj kryqin në qafë, por çdo lloj feje dhe kam përshtypjen që të gjitha fet tona, dhe prandaj ne jemi këtë mirë kuptimin ton të besimit fetar na e ka zili, të themi vërtet na e ka zili. Po se kjo bashkëtesa. Unë shkoj shpesh jashtë. Edhe të gjithë e thonë me kuriozitet, domethënë çfarë ndodh tek ju. Sa herë kemi festa, gëzime dhe në ceremoni zyrtare, të gjithë krerët e besimeve bashkohen me njëri tjetrin dhe është gjëja më e mirë që kemi. Kështu që nuk është e rrallë, unë marr pjesë në darka iftari shumë shpesh. E kam shtruar dhe unë. Unë gjithmonë se restoranti im e shtroj. Me zi pres që të vi, ta shtrosh, të pres. Edhe ta shijojmë, se ti edhe gatuar mirë, përveç të tjerave. Ke drejtë me zgjedh rre pyetje, një ka një. Hajde. Zgjidhet parën. Po pyetje me leka këtu brenda. I kam një 2 miq, që kemi miq të dy. Nuk e di çfarë pyetësh ka bë. Po, pse më ndonë? Ti e një ndër gazetarit më të drejtë për drejta në Shqipëri. A ka ndonjë lajm që të ka bërë të pendohesh pasi e ke publikuar dhe cili? E rënd që kam, domethënë më prishi gjithë humorin e padyshim që kam. Unë kam 27 vjet gazetar dhe më ka ndodhur jo një herë, më ka ndodhur disa herë që kam bërë gjëra dhe nuk do doja ti kisha bërë dhe nuk do doja të kisha. Po prapë një eksperiencë e bukur. E ngjelli një pjesë e eksperiencë. Në sensin që është mësim, sepse në momentin që ti e publikon lëndon sa njerëz dhe duke marrë dhe moshën, unë kam qenë në moshë më të re, pra nuk e kam menduar gjatë efektin që mund të kishte një lajm i publikuar me atë çka unë kam publikuar. Një ndër më të rëndat, për të cilat jam penalizuar dhe shumë, në fakt është rasti Prenja, se ka qenë një dhunus fëmijë të vegjël, u kap, kishte lënë dhe një ditar dhe dhunonte fëmijë, këtu e 15 vjet para, dhe dosja Prenja si është e publikuar. Kam publikuar raportin e policisë. Në fakt, ndoshta nuk duhet ta publikoja, për shkak të rëndësisë ngjarjes dhe për shkak të përmasave të mëdha që mori ngjarja. Por u nisa nga ajo çka bën media ndërkombëtare. Ja, është edhe një lajm që prek urtësinë. Jo, po unë i nxora fëmijën me iniciale. Domethënë opinioni publik tha që ti e ke mundsuar identitetin nëpërmjet inicialeve. Amber Alert për shembull është një gjë që ndodh në USA edhe në Britani, por edhe kudo, për raste kur merren fëmijë të vegjël dhe janë potencial dhunimi. Edhe të gjithë departamentet e State Police thon Amber Alert për këtë rast. E mendova si një gazetare ndërkombëtare, në fakt isha në një realitet shqiptar, gabova. Kjo është një gabime që bëjmë gjithë herë. Kështu që gabova dhe shkaktova një traumatizim në shoqëri, sepse askush nuk mban mend as emrin e personazhit, as emrin e të dhënë, as këtë, po unë për këtë ndihem fajtore, kam kërkuar falje, edhe sigurisht që nuk e kam përsëritur më, por prap më rëndon si çështje. E rëndësishme është që ne të mësojmë nga gabimet që bëjmë, dhe e rëndësishme është që të jemi më të kujdesshëm në informacionin që i japim qytetarëve. Pra ka informacione utilitare, ka informacione ndërgjegjësuese, po janë edhe ato të cilat bëjnë dëm në shoqëri. Mirë është, kjo e fundit të shmangë. Kjo ishte për të parën. Edhe më e rënda më ra, se ndoshta njerëzit nuk duan të rikthehen. Po marrë të dytën. Po mirë, po kjo imja unë mund ta provoj. Po. Mira, nuk pa kryp. Ma ke lënë pa krip. Ma dhe mos jetë krip tu, ma dhe mos jetë krip aty. Pa nuk i hodhe kryp të taka? Ja.
E kur del lajmi kështu, si quhet? Mund ta thuash pak të del lajmi. Amase, shia salcës. Është fantastike. Është fantastike. Por e mbulon edhe djathi, ëh. E mbulon djathi që është e mirë, Kur bëni lajm pa kryp si quhet? Lajmet tona gjithmonë mirë me kryp. Dgjoj, po kjo që ka shumë e mirë. S'ka dalë mirë sakt. Do ta provoj në shtëpi. E mora tjetrën. Po. E bëj në shtëpi. Më mos, jeti pyetje gjithmonë. Jo. Cilin futbollist të kombëtaris ke ngacmuar dhe si ka reaguar? Mund më pyesësh kush nga futbollistët e kombëtaris më ka ngacmuar? Nuk do. Nuk ndot, unë që nga viti 2022 jam antare e Komitetit Ekzekutiv në Federatën Shqiptare të Futbollit. Padyshim, unë jam vajzë, jam grua, jam nën, dhe do t'ishte gënjeshtër nëse ti do të mendoje që të mos ngacmoj dikush, por ne jemi brenda familjes të futbollit. Edhe kur jemi aty dhe unë jam në Komitetin Vendimarrës, pikërisht për ata njerëz, për mënyrën se si ecën dhe se si funksionojnë, një gjë, as kam ngacmuar dhe as nuk më ngacmoj sepse jemi në raporte shumë profesionale. Dhe me qënë se ti ma hape në futbolin, këtu kam 2 mesazhe për të thënë. 1. E para duhet mbështesim të gjithë kombëtaren e vajzave të Shqipërisë. Ne luajtëm një ndeshje të vështirë me Ukrainën dhe Çekin, por kemi sfidat e radhës për Ligën e Kombeve. Kemi kaluar nga Liga C në Ligën B, që është shumë e vështirë akoma, dhe jemi duke u rritur vit pas viti. Pra vajzat e kombëtares shqiptare kanë nevojë për mbështetjen e të gjithëve ju, edhe shef Fredit këtu në kuzhinë, që t'i vendosi në monitor kur të shfaqet dhe transmetohet ndeshja e kombëtares shqiptare të vajzave, sepse këtë sektor mbuloj unë. Pastaj, kombëtarja e djemve, këtë vit nis një rrugëtim për në botrar. E di që kemi Anglinë të parën, e di që është shumë e vështirë, por maj dire maj, nuk ndodh asnjë gjë rastësisht, pra nuk ka... Kujdiet. Nuk ka, futbolli është futboll. Skuadra jon, ndryshe nga ndeshja e kaluar që kemi luajtur ne kundër Anglisë në Wembley, ka ndryshuar 4-sipërisht. Sa të mira, Bollën punim në sikletë. Po pse siklet më? Po më shumë përbërës pak, e ke përshirë ne kemi shef tallakatemi. Tashi unë fare pa përbërës dhe ti duhet ta bëj. Tani ç'është kjo? Ja, dhe unë këtë gjë bëra. Kështu që shpresoj shumë që të gjithë të mbështesim kombëtaren tonë në rrugëtimin e saj drejt europianit. Dhe mos harroni, le ti lëm këto luftrat më njanë, sidomos kemi ndeshjen me Serbinë dhe të gjithë janë në bobo çfarë do ndodhe. Le të jemi të gjithë të qenë se do shijojmë spektakël, do shijojmë futboll. Gëzuar. Gëzuar. Mirë, i ndrojmë themon. Unë marrë këtë tëndën, ti marrë këtë tillën. Ajo është e mirë në shishme. Mbyllë? E ke mbyllur. Dgjoj. Po është ngrohtë. Atëherë, ta provoj unë këtë të Fredit. Tani ndryshe pastaj. Bëre kështu tani ti edhe pa kryp. Dgjoj. Dhe ta shikoj me kryp. Po më pare po ta kisha bërë më mirë, ku do mbetej këtu më kuzhinjer. A ti qojmë poshtë e kalamaj? Bëjmë tjerat. Nëse, kremi i kungullit me presh. Presh i ka lezetin e vetë, Dhe për më tepër kjo kripa që jodhe, e ndryshoj. Pa. Vdesim në shqiptarë për në qikë në gjyme më, aty të alpim ata. Një qojmë ato pjatat më, mos t'i fusim pare në lavastovili, t'i qojmë direkt atje t'i ratit. A bëjmë atë qaven. Dëgjo, kisha dhe një? Kam dhe një? Edhe një ke. Atë edhe pak vend për pare, kujti e që pyti del. Hajde. Unë knaqa shumë. Edhe fola shumë. U knaqën. Po ti më Jo, ti gatove edhe ishe në tension për pjatën tënde, nuk e di. Ta kisha ditur që krijoja kaq shumë tension, do të thosha, Fredi, merre këtë timen edhe bëje, gëzuar. Gëzuar. Tani u tensionova unë duket. Ke nxjerrë një pjatë të mrekullueshme. Edhe të mendosh, janë patatet brenda makaronave.
E jashtëzakonshme. Unë des për makaron. Ky është kuzhinjeri. Okej. Merë tre, sa të bjenë në një këshu. Hajde. Okej. Nëse do zgjidhje mes gazetarisë dhe sportit, cilin do lije më njanë, cilin do lëvizje? Sa pyetje vështirë. Kam përshtypjen që në çdo lloj rasti do kisha qenë aftë të bëja gazetari dhe po t'isha në sport, dhe do kisha bërë sport edhe po t'isha në gazetari. Pra në shkuptim. Unë vetë jam një tip sportiv, ju më shifni kështu pak si bukçko, themi, pak si mbi pesh, pavarësisht viteve që kemi, por unë jam i gocë shumë sportive, pra merrem me vrap, me palestër, e bëj për ditë këtë, Fredi. Do më gjej kohë për veten time të paktën 2 orë në ditë, e bëj për ditë. Duhet, sepse heq stresin e gjithçkaje që kam në zër. Kështu që përpiqem dhe i kombinoj shumë mirë me njëra tjetrën. Kam përshtypjen që është një gjë e pa realizueshme me nëse. Pra, unë jam dhe jam shumë aktive në gazetari, jam dhe shumë aktive në sport. Fantastike. Realisht shumë sportin e du, por... Ta marrë një? Një dhe më shohim plus? Po, ti kishe gjetur në një pyetje më të... Jo me kaj spec. Sa e vështirë të jesh mami dhe femër në karrierë? Kjo është e hapër. Kjo është për të mil këshu. Kjo është qershia mbi tort. Gjëja më e bukur. Do më thënë, okej, unë e kam ndërruar karrierën, pra kur isha një gazetare e re moshës 18 vjeç, 19 vjeç, thosha kur do bëhem unë shefe. U bëra shefe, pastaj zvëns kryeredaktore, pastaj kryeredaktore, pastaj drejtore, pastaj bashkëpronare, tani pronare dhe gazetare, sigurisht. Dhe jam një femër në karrierë, po nuk krahasohet kjo gjëja me Arisën. Arisi është motivi i jetës time, motivi i të qenurit sot gazetare, dhe motivi i të mbajturit këtë profesion. Arisi erdhi në kulmin e pandemisë, dhe kur unë isha plot me lajme në atë kohë, pra vazhdonim e qarkullonim pa fund lajme të trishtuara në fakt, që nuk duhet ndodhnin, dhe ai erdhi si një dritë gëzimi pikërisht në atë ambient aq të zymë që u krijuar në kohën e pandemisë. Por që solli, që solli një shkëlqim të jashtëzakonshëm në jetën time. Pas ti lindi revista Newspomp, që është një ndër sukseset më të mëdha që unë kam, dhe unë mendoj që mami Anila dhe karriera si gazetare Zonja Basha janë të pandara tani. Janë plotësuese të mirë. Realisht fëmija janë ato, ne shumë të voglen, realisht masë dhe ne është mosha të një që ne e shion fëmin më shumë base, ne kemi edhe 2 tjerë, po kjo e vogla është... Po te ke dhe gocë! Kam dhe gocë. Do më gocat për babalarët janë... Babi nuk i kthe përgjithet dhe i kthe. O, babi! Kam përshtypjen që ti për atë do mbyllesh dhe restorantin, Fredi. Nuk e di. Shpresoj mos ta bësh këtë. Se do jetë... Më do jetë, do më thëmë për te i pritshmërive dhe çmendurive, por... Gocat për babalarët janë një gjë jashtëzakonshme. Gjuar dhe për fëmijët dhe për karrierën? Dhe për fëmijët, po. Po, që është shumë e rëndësishme. Ishte kënaqësi që u kënaqë sot? Unë dështova pak, por gjithsesi isha... Jo, dështova. Nuk ka dështim me fëmijët. Do të thënë unë shoh gjysmën në plot të gotës. Kam përshtypjen që gjëja që realizova me krem ishte e mirë. Donte pak krip më shumë. Po nuk jemi në një konkurs kuzhine. Jo, nuk... Në pak kjo është ideja. Hajde të gatojmë rrim për qef. Ideja e gatimit e kalduarve është ne të kalosh një moment bukur, të harrosh ato... Jo, unë kaloj moment bukur këtu te ty edhe pa gatuar, ri atje poshtë, por kësa radhë... Kësa radhë të plotësova dëshirën që unë të bëja diçka dhe u përpoqja të sjell këtë pjatë të cilën shpresoj ju në përshpijat apo në të gjithë, pavarësisht se është pjata një gazetari. Ti do të bësh aty të studio jote, po të vini punë sate, krijoni këngë kuzhine, ku i ke përshtysh nuk po del live si duhet,
futesh ty bëj diçka edhe del. No, Fredi, po ka kaq shumë politikë, ka kaq shumë spak vërdall, sa nuk më del koha të bëj dhe qep. Vjen era. Për më tepër i vjen era. Po shpresoj shumë që të gjithë jeni të kënaqur, edhe shpresoj shumë që gjithë kjo se kjo është një kontribut në vetvete. Pra ti nuk e kuptojnë që është një kontribut, por të marrësh personazhe të fushave të ndryshme, ndoshta unë para dikush tjetër nesër, pas nesër, ka të bëjë me një lloj edukimi për të cilin ne të gjithë kemi shumë nevojë. Dhe nuk është e rëndësishme se sa mirë do sillemi në kuzhinë, po sa të rëndësishme i kemi mesazhet për të thënë. Mesazhi im për të gjithë është mos harxhoni kohën kot me duke e rëntuar trurin me gjëra negative. Ne kemi nevojë për pozitivitet, edhe si kombë, edhe si vend. Duhet ta shohim gjithmonë këtë gotën jo bosh, por duhet ta shohim gjysmë plot për të thënë që më e mira do të vijë më pastaj. Faleminderit. I thënë shumë mesazhe të bukura. Faleminderit gjithë, ishim në Knesi, është programi i parë dhe startova jo pse jo kot me Anila Bashën, që është në mikeshët dhe realisht që të suporton me energji fantastike. Ne kemi nevojë vetëm për energji të mira dhe pozitive. Ato që kanë energji të këqija, larg nesh. Le të rinë. Jo, të përpiqemi të sillim më afër, po duke i përpunuar apo jo. Okej. E të kalojnë procesin e përpunimit. E përpunimit. Gëzuar.